Nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Parrotllat që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio-televizionit Kosovës çdo të martë ora 23:15 minuta dhe me ritransmetim çdo të ajte ora 12:00. Ne kemi menduar që në këtë emision ftojmë një mysafer që të flasë pak për jetën e tij ekskluzive, për të kalumen e tij, por edhe për situatën aktuale politike. Fillesa, ose si që themi ne, sebepi i krejt këti emisioni ashtë, se cili ashtë mendimi i kryetarit Parlamentit Kosovës, zotit Jakup Krasniqi, rreth mos arsys të formimit të një grupit të unitetit për veriun e Mitrovicës. Për këte dhe shumë temat të tjera, do të flasim gjatë këti emisioni. Mirë se këni arë, zotit kryetar. Mirë se kemi gjetar. Pse me ndoni që nuk është e arsyshme të krijohet një grup i unitetit për veriun e Mitrovicës? Realisht ekzistojnë disa arsye. Arsyeja e parë është, mendoj që në Kosovë para ca vitesh ose gjatë bisedimeve të Vienës për statusin politik të Kosovës, ka ekzistuar dhe ka funksionuar, konsideroj mirë, një grup i unitetit, i cili në koordinim me faktorin ndërkombëtar, ka përmbyllur një proces, ka shpallur Kosovën shtet pavarë, sovran dhe demokratik, dhe me këtë, realisht, vazhdon mundësia që institucioneve që dalin nga zgjedhjet e lira, të marrin detyrat e tyre dhe përgjegjësitë e tyre mbi bazën e kushtetutës dhe ligjeve që janë në fuqi. Kjo është një nga ato arsyet. Arsyeja tjetër është se konsideraj që në funksionimin e këtyre institucioneve të përfaqësuara në kuvendin e Kosovës, ekziston ndoshta edhe një mundësi, por jo të quhet një grup i unitetit, por duhet shikuar mundësinë që presidentja në këtë rast ta thretë një tërëz të partive politike ose subjekte politike të përfaqësuara në kuvend për të konsultuar ndoshta edhe për gjërat e ngjashme, por edhe për probleme të ndryshme të mrendshme. Ekziston ndoshta edhe kjo mundësi dhe këtë drejt me kushtetutë ka edhe presidentja e vendit. Dhe mendoj që do të ishte një mundësi e mirë. Përndryshe, qeveria si ekzekutiv i zgjedhur nga qytetarët e Kosovës, i zgjedhur në kuvendin e Kosovës, me detyrat të saktësuara mirë në kushtetutën e Kosovës dhe në ligjet që janë miratuar në kuvendin e Kosovës, i ka të gjitha kompetencat dhe mundësit për të marë vendimet që janë të rëndësishme për qytetarët e Kosovës, për çdo pjesë të Kosovës, dhe në këtë rast mendoj që nuk ka nevojë të ketë ndonjë grup tjetër, pasi subjektet politike janë të provasura në kuvend dhe në kuvend mund të marrin vendime që të janë transishme jo vetëm për pjesën veriore të Kosovës, por për çdo pjesë të Republikës Kosovës. Zakonisht në bisedat dhe takimet e shumta që i keni me përfaqësues të vendeve të ndryshme me korin diplomatik, shumë gjona thuhen gjatë darkave, gjatë drekave. Vrenë ndo një loj doze të kë pjesa ndërkomtarve që vërtet dëshirojnë me nda verivën e Mitrovicës prej Kosovës? Këtë nuk e kam vrejtur ose nuk me ashtonë, do të të në asni takim, edhepse në ndo një rast ka pas ndo një mendim si që është i busekot për mundësin e shkembimeve të teritoreve, por zyrtaresht, asë një përfasu zyrtar i ndërkumtarë o qofti bashkimit o Europian, i shtetët bashkurat Amerikës, asë në këto vende, por asë nga përfasu si të tyre në Kosovë, asë njëherë nuk e kanë ngritë qështjen e shkembimit të teritoreve, për faktin se një edhim se në prag të bisedimeve të Vienës, grupi kontaktit që është përbër nga kryesisht nga vendet e botës perëndimore, edhe me prezencen e përfaqësuesit të Rusisë, është nxjerrë një deklaratë e cila realisht i ka vënë disa korniza se ka do të shkonin bisedimet e Vienës. Dhe ajo deklaratë ka thënë në tri parimet e sajna se nuk ka këthim në vitin 1999, nuk ka
ndryshim të kufive dhe nuk ka bashkangjitje një shteti tjetër. Këtu naturisht mund të ne kuptohet që nuk ka një bashkangjitje as me Shqipërinë, por as me Serbinë. Dhe në fundfundit kjo deklaratë një mënyrë tjetër i ka dhënë orientimet se ka do të zhvilloheshin, se si do të shkonin bisedimet e Vjenës, të udhëhequra dhe të drejtuara nga emisori special i sekretarit përgjeshëm të Organizatës e Kombeve të Bashkuara, presidenti i Finlandës, zoti Matti Ahtisaari. Zakonisht, kur flitet për këto grupet e unitetit, që është full shpesherë për vendet e ndryshme të Ballkanit, në mënyrë specifike për Kosovën, për Shqipërinë, a do thot kjo në mënyrë direkte ose indirekte mohim i votës lirë të qytetarëve të Kosovës? Se në fund të fundit e tha që qeveria, parlamenti ka ndalë nga vota e lirë. Unë edhe njerë po e tham, ndoshta derisa vërtet nuk ishte zgjidhë çështja e statusit Kosovës, dhe cili është zgjedhë koordinim edhe me fakturën e jashtëm me 17 shkor 2008, pra jemi në prag të 4 vjetorit të shpallës së shtetit pavarës sovran të Kosovës, i ka pas disa arsye. Por tani, pasi gjitha zhvillimet që kanë ndodhur në Kosovë, kanë ndodhur në koordinim me faktorin ndërkombëtar, me faktorin e Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke përfshirë dhe Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Dhe unë mendoj që tani kanë pushuar gjitha mundësit për të formuar një grup jashtë institucional. Se unë mendoj se gjitha partit politike që janë të përfasura në kuvend, kanë mundësi të prezentojnë politikën e tyre dhe konsideroj se sar ka qenë në pytje çështja për të kërkuar një unitet në kuvendin e Kosovës, aja është realizuar dhe nuk ekzistojnë asë një pëngjes që kë unitet për interesin nacional tjetë pëngjes kuvendi si institucion ku përfasohen gjitha subjektet politike të përfasura në kuvend. Që se këthejhemi mbrapa të kë konferenca e Rambujes, edhe në atë kohë faktori ndërkomtar futi disa njerës, disa loj pykash që në realitet de facto s'kan pos autoritet as brenda familjes dë vetë. Ashtë një tendencë t'ilë që t'kriot i farë grupi unitetit edhe t'fusim aty disa pyka, mënyrë që thuhet jashtë shqiptarët nuk mund më marrë vesh me zveti, po duhet mjaftë kriju ne ndërkombëtarët një grup të unitetit? E shiko, ndoshta thuhet një fjallë dhe është një fjallë popullore gjermanës se krasimet edhe qalojnë. Dhe ky krasim që mund bëhet me konferencën ndërkombëtarët Rambujes për Kosovën, qalon ndoshta pak më shumë, se dijen rrethonat në të cilën është shkrijuar një grup i unitetit ose një grup përfaqësues i qytetarëve të Kosovës në një konferencë ndërkombëtare, do të thotë ishin rrethona krejt tjera. Dhe natyrisht që me gjitha angazhimet politike të gjitha grupeve politike, të gjithë dhe shoqërisë civile, ne kemi ardhur drejt nivel që në koordinim të plotë me faktorin ndërkombëtar dhe natyrisht edhe me miratimin e tyre e kemi shpallur Kosovën shtet pavarë dhe sovran, dhe çka është më mira, ne dimë se ka qenë edhe një pyetje e bërë nga vetë Serbia në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë dhe përgjegjja nga gjykata ndërkombëtare të drejtësisë është se shpallja Kosovës shtet pavarë dhe sovran nuk ka rënë ndesh me ligjin ndërkombëtar. Mendoj që ne kemi një adot të fortë se rrugën të cilin e kemi përshkruar, e kemi përshkruar jo të më në unitet plot me faktorin politik në brendshëm, por e kemi përshkruar një unitet plot edhe me faktorin ndërkombëtar, dhe nga kjo ka dalë që sot Kosovën së shtetë pavarë dhe sovrane ka njohur 87 vende. Dhe unë mendoj që institucionet e Kosovës duhet të arruin koordinimin me faktorin ndërkombëtar, por duhet të marrin përgjësit në duart e veta, për të vendosë rënën, sigurinë, stabilitetin në çdo pjesë të Kosovës, duke përfshirë dhe në pjesën veriore, ku vërtet struktura, jo paralele, po struktura të Beogradit në atë pjesë të Kosovës, i pengojnë qytetarët të Kosovës të bëhen pjesë integruese e institucionëve dhe e shoqërisë dhe e jetës publike në Kosovë.
si kryetari parlamentit, e keni të vështirë me rujt një farë balanci brenda parlamentit, për shembull, jeni sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike të Kosovës, po në kohën kur jeni në seancat e parlamentit, a e leni, si më thonë, në raft librav çështjen e partisë? Unë mendoj që është një vërtet e madhe që partitë politike e bëjnë gorën për të ardhur në pushtet. Por kur vinë në pushtet, më nuk udhëhiqen nga normat që i kanë në subjektin politik. Do thotë statutin e partisë politike që në një mënyrë ose një tjetër është kushtetut e partisë, por është kushtetut brenda partisë. Kur vjen në institucione, është kushtetuta Republikës Kosovës, janë ligjet që janë miratuar dhe në kuvendit kemi rregulloren e punës së kuvendit dhe realisht në jetën institucionale udhëhiqem nga kushtetuta, nga ligjet që kemi miratuar dhe jemi dakorduar si shumicë parlamentare dhe natyrisht me obligon edhe respektimi i rregulloren e punës së kuvendit në seancën plenare. Dhe konsideroj që duke respektuar këto norma që i kemi bashkëpërcaktuar dhe kemi arritur një farë uniteti, me bënë që vërtet të jam i pandshëm në drejtimin e punës së kuvendit. Dhe natyrisht konsideroj që edhe opinioni i gjerë ka pasur mundësi ta vrenë se qëllim në synimi imi është të respektojmë kushtetutën, të respektojmë ligjet që kemi miratuar në kuvend dhe të respektoj rregulloren e punës së kuvendit. Dhe duke respektuar rregulloren e punës së kuvendit, unë e ruaj një unitet dhe e ruaj një kohezion të institucionit të cilin momentalisht jam duke e udhëhequr. Sekretari i parlamentit, e shifni me shqetësim nga njëherë fjalorin që përdorin disa deputet, akuzat, për shembull, njëherë doli që kryetari vetëvendosjes doli edhe akuzoi kryeministrin e Kosovës, jo i taku me Tadiqin, jo si taku me Tadiqin, pastaj dolën grupi deputet për PDK-s, i thanë ti ke mojt lidhje me këte dhe me ate. A ka Kosova probleme shumë më të mëdhaja, se sa me u folë tash në vitin 2012 me këto teoritë e konspiracionit, sepse në fund fundit u taku tha që me Tadiqin një ditë do takohen. Është e pashmangshme. A i shem e shqetësim këto akuza? Nuk e di, ndoshta sa është drejt a thamë me shqetësim, por e vërteta është me vije keqë për shumë qka që ndodhë në, jotëm në kuvendin e Republikës Kosovës, por konsideroj që me vije keqë për shumë qka që ndodhë në jetën publike dhe politike në Republikën e Kosovës. Konsideroj që jo vetëm pozita që ka marrë përgjësi kushtetuese dhe ligjore për ta drejtuar vendin, por opozita si një korrektor i punëve të koalicionit qeverisës, konsideroj që ka më shumë obligime për të marrur me problemet e natyres ekonomike, më shumë dashta se sa të atyre politike, se problemet e natyres politike jo gjithherë mvaren nga fuqia e institucioneve dhe që i ka Republika e Kosovës, por thamë ne edhe për bashkëpunimin dhe koordinimin që kemi pas me faktorin ndërkombëtar, por konsideroj që partitë politike në Kosovë, edhe të pozitës, edhe të opozitës, më tepër duhet merren me problemet substanciale që i ka Kosova. Ne jemi një shoqëri e re, jemi një shtet i ri, kemi pasur shkatrime të mëdha në shumë fusha, përveç dhimbjeve të mëdha njerëzore, kemi pas dëmë të mëdha në fushën ekonomike, dhe gjithë përqendrimi edhe opozitës duhet të jetë në zhvillimin ekonomik, në zvoglimin e papunësisë dhe në rritjen e cilësisë të jetës së shoqërisë në Kosovë, duke i kushtuar një vëmendje të veçantë reformimit të një mend dhe më të thellë të arsimit, një reformimit në shëndetësi, në jetën sociale dhe në institucionet që janë të pavarura, si që është sistemi drejtësisë, prokuroria, gjysori,
por edhe vet avokatura si një pjesë e sistemit të drejtësisë e don një reformë. Do të thotë angazhimet e gjithë spektrit politik duhet të jetë në krijimin e mundësive të reja për gjithë qytetarët e Kosovës pa preashtim. Natyrisht kjo nuk mund të arrihet pa një zhvillim ekonomik, pa një zvoglim të papunësisë dhe pa një reformë të thellë në subjektet më vital të jetës, siç është arsimi, shëndetësia, por dhe mbrojtja dhe siguria e sundimi i rendit dhe i ligjit. Zoti kryetar, nëse shihet fjalori i disa deputetëve, kërcënimet publike që i bëjnë qoftë në foltoren e parlamentit, qoftë përmes mediave, gazetave, mediave elektronike. Mendoni ju se sikur vërtet të ekzistonte një gjyqësi e pavarur, sistemi drejtësisë, të ishte prokuroria e shtetit e fuqishme, prokurori. Nëse dikush del dhe thotë se unë e di se kush qëndron mbrapa vrasjes të Zahir Pajazitit, të Azom, ose të Filanit, ose të Tiksit, të Psilonit. Kishin me matë këta njerëz pak fjallët publike se që ka bojnë? Po, sigurisht, unë edhe njerë po duhet të tërhegve mendje në milaim të qështja e fjallorit, të qështja e kulturës, të qështja e edukatës, por dhe të qështja e ngritjes intelektuale dhe të politike të përfasuzve të qytetarëve të Kosovës. Unë një rast në kuvendit kam thënë në kishtë një shprejhje jo të përshtatshme që deputeti nuk i ka gjetë shprejhjen adekuate, se mendimet mund thuhen edhe me fjalë më kulturore, më përmbajtësore, më elokuente, por mund thuhen edhe me fjalë të vrashta, me fjalë fyse, me fjalë që nuk kanë një edukatë, me fjalë që janë të papranueshme për veshin atij që e ndigjon. Prandaj realisht përfaqësuesit e popullit të Kosovës, përfaqësuesit e qytetarëve të Kosovës duhet ta kenë ngritje intelektuale, duhet ta ketë ngritje kulturore, ta them kështu, ngritje politike, që gjërat me i thënë me emrin e vet dhe me venin e vet, por me fjalë që janë të pranueshme edhe për kundërshtarin politik. Kështu që unë kam përshtypjen se shpeshherë falzëve ju mungon shprehje adekuate, ju mungon ngritja intelektuale por edhe politike dhe prandaj nuk mund të zgjedhin fjalët të duhura dhe në këtë rrafsh dalin mjaft çesharak dhe mendimet që ata shfaqin janë papranueshëm edhe për secilin qytetar që është para të ekranit dhe e ndëgjon fjalët që nuk do duhet të flitshin as në odat e fshatrit, se lemo në institucionin më të lartë përfaqësues, ligjvënës dhe mbikëqyrës, siç është kuvendi. A kishtë qenë mirë në këtë rast për parlamentin e Kosovës me marrë si model parlamentin suedez, për shembull atje ku zhvillohen polemikat, kur thirret kryeministri në interpelancë ose një minister, asnjëherë deputeti nuk i drejtohet as kryeministrit, as ministrit, por i drejtohet kryetarit të parlamentit. Thot zoti kryetar, unë kam ftu kryeministrin për këtë, pikrisht për ta zbut çështjen e polemikës. Realisht, kjo praktik mu më ka pëlqyer dhe nuk është vetëm në Suedi, por dhe në shumë, edhe në parlamentin e Mbretërisë Bashkuar, edhe në parlamentin e Kanadas. Atje bërtasin shumë edhe, në Angli. Me gjitha të bërtasin, por edhe në Kanada, edhe në Francë, në një vorm duket edhe në Gjermoni, kur i bëhen pyetjet, i bëhen kryetarit të kuvendit dhe pastaj përgjigjen, do thotë, deputeti i drejtohet kryetarit të kuvendit, por edhe kryeministri, edhe ministri i drejtohet dhe në kjo mënyrë komunikimit sukur e zbut e bën më të lehtë komunikimin mes atij që pyet dhe atij që përgjigjet. Mendoj që është një praktikë e mirë, meqense të ne nuk është lehtë të zbatohet se ka filluar kështu siç ka filluar, por unë kam vërejtur se
ajo praktikë meriton dhe duhet të merret, se konsideroj është shumë ma e lehtë, shumë ma e pranueshme, edhe për vetë ata që janë brenda sallit, por edhe për ata që i ndigjojnë në përmes transmitimit publik. Shpeshherë thuhet që me bo një veprim të drejt, njeriu duhet me ndoj gjatë, ndërsa për një punë të keqe, s'ke nevoj shumë me lodhë trurin. Mos pikrisht për këte po merret më tepër si model parlamenti i Shqipërisë? Realisht, konsideroj që ende nuk e kemi arritur, ndoshta nuk e kemi arritur as nivelin intelektual politik që ka kuvendi i Shqipërisë, sigurisht nuk e kemi arritur ende as nivelin e ashpërsisë që është në kuvendin e Shqipërisë, do të thotë e kem në këtë rrafsh mendoj që jemi më mirë, por ka mundësi të rëshitet në atë drejtim, nëse përfaqësuesit e popullit dhe partitë politike që do duhet i kishin në kontroll deputetet e tyre nuk kërkojnë një përgjegjësi tjetër nga deputetet. Dhe në fund fundit kjo pak a shumë është edhe varet edhe nga qytetarët. Do thotë pasi zgjedhjet votat fitohen nga qytetarët, edhe qytetarët kanë mundësi që me votën e tyre me ndeshkuar ata që nuk i përgjegjen nivellit të interesit të vendit, që nuk i përgjegjen kulturës dhe edukatës të qytetarë. Nuk se drejtë se populli shqiptar ka një nivel tjetër të edukatës dhe shpesher përfaqësuesit e tyre në kuvendin, edhe Shqipërisë, po thamë edhe në Kosovë, nuk e prezentojnë edukimin tradicional që kanë marrë në familjet shqiptare. Zoti kryetar, po thani qytetarët, po tani doli ajo Barcoleta që thuhej që baba im kur ka qenë gjallë ka votu për LDK-n, tash ma ka ndru partinë për zvdekuri. Doli se 15.000 qytetarë kanë qenë dëvdekur që kanë votu në zgjedhjet e fundit. Prandaj, sa është respektu kjo votë? Problemi është që realisht me listat kanë probleme edhe vendet që kanë një traditë më të gjatë të funksionimit demokratik. Natyrisht, Kosova ende nuk i ka ndërtuar kapacitetet e duhura administrative për të pastruar listat. Unë po kam i mytë që dal nga dalë ky fenomen do të hiqet nga rani ditës dhe do të kemi lista më të pastruara të qytetarëve të zgjedhjeve të Kosovës në mënyrë që mos na përsëritet ajo që po e thuati, edhe pse ne organet tona të drejtësisë ende në mënyrën më të mirë nuk e kanë konfirmuar këtë, dhe ndoshta edhe ato në një formë ose një tjetër kanë një përgjegjësi për këtë fenomen që e dëmton demokracinë, se në fund fundit ABC-ja e demokracisë janë zgjedhjet e lira, të drejta dhe të paanshme. A mendoni si kryetari parlamentit se në Kosovë është një domosdoshmëri për të kriju një mekanizëm vendor edhe ndërkombëtar për mbrojtjen e votës të qytetarit? Duhet krijoni një mekanizëm për ta mbrojtë votën e qytetarit ose përndryshe do të humbë nevoja daljes në zgjedhje? Unë tham si qytetar, pse të votoj kur vjedhet vota ime? Shiko, vërtet kjo çështjet në sidomos në ndalur në zgjedhjet e fundit dhe unë për duhet tham që partitë politike mund të akuzojnë njëra tjetërën më shumë, por e vërteta është që defekti më i madh që është dhënë këtyre zgjedhjeve është lufta e ashpër që është bërë menda për menda subjekteve politike dhe lufta e ashpër që është bërë menda për menda subjekte politike është ajo që ndoshta më shumëti në raport me të tjere të i ka dëmtuar procesin zgjedhor në Kosovë. Prandaj është momenti që subjektet politike dhe gjithë fushia në Kosovë të banë përpjekje maksimale për të krijuar zgjedhje të lira dhe të drejta që në kutinjë të votimit të jetë i shprehur vullneti i qytetarëve të Kosovës, se në fund fundit në çdo vend botës vota qytetare është e shejtë, se në fund fundit duhet dihet se cili është vullneti i qytetarëve. Dhe pastaj
nëse dihet që është vullneti i qytetarëve, qytetarët kanë mundësi edhe ta ndryshojnë vullnetin e tyre. Se qytetarët askujt si a dhanë besimin një herë për gjithmonë. Ta ja besimin nëse qeverisë mirë, nëse menaxhon mirë paraon publike, por nuk ta ja besimin nëse vrej që ti nuk e menaxhon mirë paraon publike, se nëse ti me angazhimet e tua nuk ma ke ndryshuar kualitetin e jetës. Dhe në fund funit, edhe njerë po e ceki, qëndrimi që subjektit politike, qëndrimi që shoqëria civile dhe qëndrimi që qytetarët e një vendi kanë ndaj peshës e votës, varet shumë dhe zhvillimi, jo vetëm zhvillimi demokratik, po dhe zhvillimi në përgjithësi e një shoqërie. Nuk mund të akuzojmë, po thamë, kënë ndoshta mënyrën ma të sinqerë dhe ma të haptë, vetëm partit politike që dalin në zgjedhje. Përgjithsinë për zgjedhje në vend e kanë gjitha shtresat e shoqërisë, e kanë dhe qytetarët. Do të thotë, qytetarët duhet ta krijojnë bindjen e tyre mbi bazën e ofertave të partive politike apo iniciativave qytetare. E mbi bazën e atyre ofertave ta duhet të votojnë dhe të votojnë pa pasur mundësi dikush të ta blenë votën e tij. E dëmshme është nëse thuat dhe është thënë se dikush ka blerë vota, por dikush dhe ka shit. Dhe përgjësia është sikur e ati që ka tentuar ta blenë votën, sikur e ati që ka qenë i gatshëm ta shes votën. Dhe është e pamundshme që ata që blenë vota dhe ata që shesin vota t'jenë në shërbim të zhvillimit të demokracisë, të jenë në shërbim të zhvillimit të vendit dhe të jenë në shërbim krijimin e institucioneve të përgjeshme në raport institucione qytetarë. Mirë, e këta kategoria e tretë që për mendimin tim janë më të rrezikshmit e shoqërisë, që kanë mbush votat e Oxhaku. Për këta veç gjyqi dhe sistemi drejtësisë duhet përgjigjet, politika e ka shumë vështirë të verifikon këtë, funfunit të sistemi drejtësisë dhe prokuroria dhe gjysori janë ata që vërtet duhet të ndeshkojnë dhe për ndeshkojnë ata që kanë manipulu me votën, unë jam i bindur që edhe ata që vinë pastaj nuk do të aprekin votën e qytetarëve, se në funfunit vota është, edhe njerë po thamë, vota është të shajtë. Qështë e kishë ndi vetën, qoftë se vetëm me vetën tonë, në qështë e kishë di që e keni ullëse në parlament me votat vjedhura. Kishë ndi vetën mirë? Sigurisht që nuk kisha mujtë me ndi vetën mirë, por edhe s'kisha mujtë me votat vjedhura të jam pjesë e legislativit. Do kalojmë një temë tjetër. Ashtë nëzhej shumë debati rrëth shërbimeve informative, dhe kjo nëzhejmje ka ardhë gradualisht, ka kaluëdhe në seancat në foltore të parlamentet. Qëka me ndoni ju? Pse parlamenti Kosovës që ka gjvite, nuk mori vendim që të kryuat një komision për hapjen e dosjeve, që shë ka bo Gjermania, që shë ka bo Afrika Jugore, të dijet kush ka qenë bashkëpunëtori Serbis, kush ka morë rrugë, kush ka manipulu me dosje, edhe mos të fulin njerëz rrugaq në për rrugë delta është gjithë kush edhe të thotë, unë e kam qenë në këtë shërbim, a i tjetër të thotë, jo, unë e kam qenë në këtë shërbim, është fyse, është denigruse, është poshtruse kjo për krejtë shoqërinë kosovare? Shikoni, kjo qështje është shtruar ko pas kohë gjatë tyre vitëm në kuvend, por konsideraj që nuk ka pas një gatishmëri që të merë me këtë qështje për shumë arsynje. Gjitha vendet që përmende e kanë pas ma letë, përshirë dhe Shqipërinë, të merët me dosjet që janë krijuar një sistem të caktuar, për faktin se ato dosje kanë qenë mranda për mranda ati vendi. Dhe se për këtë pozitë e sonë është pak më vështirë, për faktin se shumica dosjeve të individve të në të kaluren janë jashtë Kosovës, dhe si të tila janë shumë, dhe të janë pak të besushme. Kjo është një dhe e dyta, një dim që kemi egzistuar një sistem shoqëror
që vërtet ai sistem nuk ka mujtë të qëndroj pa i shërbyuar dikush. Dhe unë të unë ka ekzistuar mendimi që realisht mos merrem shumë me të kalurën, se kalura ka qenë errant për njerëzit tonë, ka qenë errant për popullin tonë, dhe sigurisht ka lënë pasoja në kategoritë të ndryshme. Por realisht më shumë të merrem me sotshmen dhe me të ardhmen, se ne si politikë kemi obligim vërtet të ndryshojmë cilësinë e jetës qytetarëve për sot dhe për nesër. Megjithatë, mënyra se si po debatohet sot për mua është shumë primitive, se në rend por nuk adresohet problemi ndaj shërbimeve të huja që i kanë shkaktuar 1001 probleme dhe këtij populli, por realisht e gjithë debati ka degeneruar te një segment që ka ekzistuar në Kosovë dhe që nuk tham që s'ka bën ndoshta ndonjë gabim, por ajo duhet verifikohet, por një segment që ka qenë pjesë e rëndësishme për të ndihmuar luftën e popullit tonë për liri dhe pavarësi. Dhe mendoj që në këtë rafsh ka degeneruar dhe është orientuar në një segment kur dhe është pranuar se ka ekzistuar, është pranuar dhe publikisht është pushuar mëtaria e ti, dhe ne dim që kemi pose segmentet tjera të kësoj natyre të subjektet politike dhe asë njëherë së është deklaru asë për eksistenca atyre, por asë pushimi vërmëtarisë e tyre. Unë mendoj që ma rrezikshme është një segment i caktuar, i negativ, i shoqërisë, kur nuk luftohet se sa një që me gjitha te dhije që ka ekzistuar dhe dhije që ka pushuar. Dhe thotë, por gjithë kjo luftë tash ka degraduar në etiketime politike dhe në përfitime politike, dhe unë mendoj që kjo edhe ka dhe një anë tjetër. Unë konsideroj që një pjesë e mirë e kësaj lufte bëhet për të qorientuar një qytetarët e Kosovës, për të qorientuar publikën e Kosovës nga hallet reale, për të orientuar nga probleme që edhe ashtu nuk do t'i ndihmonin gjë jetës politike dhe sidomos jetës së qytetarëve në Kosovë. Zoti kryetar, pse hezitoni ta thoni parrotlla që mediat, disa çorçe që caktuar të mediave sot, flasin shumë mazi e terë edhe akuzojnë shumë maran, për shembull Kadri Veselin, se sot Stanishiqin, ndërkohë që juve personalisht, edhe mu, ata që na kanë torturu në të dhe të nishën, ata që na kanë dënu, ata që na kanë rrah, kanë qenë babalarët shumë kolegëve të mi që sot janë njerëz në pozita shumë të nalta të medjavë kosovare. Edhe ky tash djali këti u dëbashit, djali këti shpionit, djali këti gjykatësit që të ka dënu ty 15 vjetë burg, ky nuk po del me thonë që baba jam ka qenë zorra e trashe fllitësisë të Beogradit, më morë me babë dë vetë, që shmerën përëndim, thotë baba em ka bo ketë krim, po dele merët 24 orë për shemëll me Kadri Veselin, ose me Shikun, për pa e lonë që me këtëllit merët prokuroria shtetit, që se këta njerës kanë bo vrasje, kanë bo shkelje të ligjeve, në bas lufte, let merët prokurori, let arrestohen, a? Ose shkuat deri në absurditet, që një gazet e merë një shkrim të një gazet e serbe, Blanko edhe publikon gazetën tonë vendore edhe thot që Sajt Jashari ka qenë mik e bashkëpunëtori ngushtë i Zvonkës. Po ne folëm deri që tash edhe për nivelin e... Pse nuk hapen dosjet? E edukimit dhe të përgjegjësisë, se me të thonë drejtën në Kosovë nuk ka shumë çka dhe të hapen dosjet. Së dihen. Kosova, unë shpeshe e thamë, është një vend i vogël dhe... kemi mundësi dhe kemi pasur mundësi ta njohë mirë njëri tjetrin. Atë kujtohet emri gjykatësit, kusht ka dënu, për shkak më ka dënu Isak Nishefci. Po nëse, ata janë gjykatësit në kanë dënuar shumë, nuk kanë dënuar vetëm ty, po realisht, gjithni po themi
se në jetën shoqërore në Kosovë nuk kanë vështirë të dihen cilë vërtet kanë qenë ato segmente të shoqërisë që më së shumti kanë goditur jetën e qytetarëve të Kosovës. Natyrisht një ka qenë sigurimi ose policia politike ose UDBA që është ndryshe. Ai ka qenë segmenti që i ka shkaktuar jo vetëm armiqve të popullit dhe të shtetit që i kanë trajtuar, por konsideraj që ata kanë prekë ndjenjat e secilit qytetar të Kosovës, edhe atyre që në fakt kanë qenë njerëz të mirë, njerëz të ndershëm, por edhe në jetën e tyre ata e kanë bërë atë presionin, duke e ndrydhur vullnetin e tyre, duke e ndrydhur bindjet e tyre. Mos flasim pastaj segmenti i prokurorisë që ka qenë kryesisht ka bashkëpunuar me segmentin e hetuesve të policisë politike serbe, pastaj edhe vetë gjyqësori si i tillë ka marrë vendime të përgatitura nga segmentet politik dhe policor të shtetit të asaj kohe. Gjitha këto strukture janë të njohura dhe unë nuk jam që ne të merrem tash me diferencime. Përpiqem ta kuptojmë që edhe ata nashta nuk ka qenë këtë vullneti i tyre, por ka qenë presioni i dhuna shtetërore që është përdorur edhe mbi ta. Problemi është këtu. Pse këta njerëz nuk e kanë gatishmërinë ta thonë qovë dhe një fjallë të keqe ndaj atyre segmenteve që me dekada i kanë shkaktuar dhimbjet më dha këti populli, kurse nuk hezitojnë për të njëllosur njerëzit që me gjithë angazhimin e tyre politik edhe njerëzor kanë qenë shërbim të këti realiteti që është krijuar sot në Kosovë dhe po e gëzojnë gjithë qytetarët e Kosovës dhe pa pretendime për të qenë mbi ligjin. Pastaj, unë mendoj që në shumë çka që është ngritë edhe në guvernin e Kosovës, shumë çka që ngritet edhe në jetën mediat e qoftë shkruara, qoftë elektronike në Kosovë. Konsideroj që ato argumente, nëse kanë argumente, gjithë kushtimisht po thamë, duhet të orientohesh në sistemin e drejtësisë, por jo të sulmohej publiku me gjërat e tilla të pa verifikuara se në fundit, pa dënimi përfundimtar të gjyqit, kërkosh nuk është fajtor. Mendoj që te na nuk po ndodh kjo. Te ne fajtori po shpallet shumë më herët se sa që do duhet bëj vetëm pas përfundimit të përfundimtar të gjyqit. Unë mendoj që kjo është një politikë për dikon denigruse, për dikon fyse, për faktin se ky sistemi drejtësisë, qoftë prokuroria, qoftë gjyqësia, së mënyrë veçantë prokuroria, nga të cilat dalin nga një herë lajme, duke qenë pa aftë për t'i argumentuar dhe për t'i dorëzuar të gjyqësori, lënë të tyre, ajo e ka harruar adresën, vend të t'i dërgon në gjykatë, i dërgon në mediume dhe mediumet në një mënyrë ose tjetër bëhen vegla që linçojnë individ dhe linçojnë grupe. Unë mendoj se mediat duhet ta kenë një përgjegjësi të shtuar dhe nuk mund bëhen as prokuror, as gjykatës të askujt. Prokuror dhe gjykatës duhet të jetë sistemi drejtësisë, prokuroria dhe gjyqësia dhe jo mediat, as të shkruar, as elektronike. A mendoni që në këtë rast kur po flasëm për mediat, për shembull Radio Televizioni i Kosovës, kishte mujt me ushtru rolin e vetë si medium publik, shumë ma mirë si kur të kishin qenë do relacione ma të qartan mes parlamentit edhe RTK-s? A ushtruhet presion ndaj mediave prej anës prej politikës kosovare? Por realisht e kam vështirë ta tham se a ushtrohen ose nuk ushtrohen, por një gjë e di që nga parlamenti që i përgjigjet televizionit publik dhe është themelus i tij kuvendi i Kosovës, unë kam bindje të plotë që asnjë
presion nuk u shkon. Këtu jam i sigur dhe i bindur. Se sa shkon nga subjektet politike, dhe me gjasë se shkon nga subjektet politike, do duheshin vetë drejtuesit e televizionit publik e ta thonë ketë, edhe vetë drejtuesit e televizionit publik e kanë përgjegjësinë për të ruajtur pavarësinë editoriale të televizionit publik të Kosovës. Po, në këtë rast, për shembull, pse nuk po aprovohet ligji për radio televizionin e Kosovës? Realisht ka pas disa ndërhyrje. Unë mendoj që tani janë disa komisione që po e pengojnë punën e komisionit funksional, por besoj që brenda një kohë të shkurtër kjo çështje do të zgjidhet dhe do të miratohen. Edhe ligji i Komisionit Pavarur për Media, edhe ligji për radio-televizionin publik. A kështë dëshiru ma shumë që RTK-ja për shembull edhe me gjumet tjera elektronike edhe të shkruara të rinë brenda kornizat të etikës gazetareske, ose t'ju bojnë lajka juve si kryetar ose dikujnë politik? Cila do ishte ma e favorshme për një politikan të Kosovës? Unë realisht unë më flas për vete, që për mua është shumë e rëndësishme që mediumet të kenë kornizat e tyre të përgjegjësisë dhe të funksionimit mbi bazën e ligjit dhe duke ruajtur etikën profesionale. Duke qenë pastaj gjithni me rolin e tyre në njoftimin e publikut me ngjarjet edhe ditore edhe politike, në mënyrë të paanshme dhe natyrisht duke qenë edhe janë faktorë të rëndësishëm në edukimin dhe ngritjen e publikut të cilët i drejtohen. Me cënë se jena në mujnë shkurt edhe ju kam ftu kështu si musafer edhe për hirë të 4 vjetorit të pavarësisë të Kosovës. Në qoftë se i lam ato anët e mira për cilat mund të flasim që Serbia nuk është më në Kosovë, qytetari nuk rrifet nga forcat serbe, nuk fyhet, çka të ka zhgënju një jetë më shumë ti, sepse ju jeni idealist, për shkak të idealev keni rënë burg, keni majtë 10 vite burg, për shkak të idealev janë angazhuar në politikë, ke qenë zëdhënë si UÇK-s, çka të ka dëshpru, çka të ka zhgënju më shumë ti gjatë këtyre 12 viteve? Po, shiko, idealet e njerëzve sigurisht që nuk është letë të realizohen. Dhe idealet që kemi pasur ne për të realizuar duhen shumë kohë, duhet shumë mund, duhet dhe shumë angazhime, dhe ndoshta jo të brezit të tonë. Por ajo që ka mua me shqetësonë, dhe nuk e ndjej vetën të knoqur, është se shpejt njerëzit tonë kanë thënë që tani nuk ka ma idealizëm, ka interes. Dhe lënja e idealizmit dhe përqëndrimit në interesat meskine është aja që mas shumë të unë pëngonë. Dhe një, dhe dë, qasja ndaj fenomeneve të ndryshme që ndodhin në shoqëri me një indiferentizëm me shqetëson bukur shumë, jemi shumë indiferent edhe ndaj të keqës, por jemi shumë indiferent edhe ndaj të mirës, nuk në gëzon as e mira, nuk në shqetëson as e keqja. Kjo nuk është e mirë për një shoqëri se vërtet nuk e mobilizon për të pasur suksese, për të ecur, për të dhënë rezultate. Kjo është realisht ajo që me shqetëson. Me shqetëson edhe një fakt. Mendje lehtësia e shpejtë e njerëzve për të marrë përgjegjësi cilat nuk mund t'i qënë. Edhe kjo është një fenomen që e vunë nga shoqëria kosovare. Marrja e përgjegjësive nuk do duhet ishte kaq e lehtë sa është në shoqërinë tonë. Dhe konsideroj
që gjitha këtu që i thash, sigurisht ka edhe të tjera, kanë bërë që çështjet mos të ecin në tempon e duhur. Është edhe një çështje tjetër. Pabërgjësia që politika në përgjësi ka një çështje ndaj pasurisë kombëtare. Edhe kjo është mjaft shqetësuese. Unë mendoj që përgjësia në shoqërisë, përgjësia në Kosovë, jo e politikës ndaj pasurisë vendit, ndaj pasurisë së kombit, duhet të jetë shumë më e madhe. A kanë vështirë shqiptarët me e pranu të vërtetën, me thonë falë, kemi gabu, për shembol, po e bajnë një pytje konkrete. Gjatë këtyre ditëve, gjithë Ballkani është në gjendje të jashtëzakonshme për shkak të borës të madhe. Kam lexuar një vend se qeveria e Kosovës i ka dhënë 19 milion euro për pastrimin e borës. Njëri prej kameramanëve të mi tha që me 19 milion është dosht me lopata me largu borën dhe nuk doli një kompani e vetme, nuk doli një kryetari vetëm që dalë para qytetarëve dhe të thotë na falni se s'jemi të rëgu përgjegjës për pastrimin e borës. Realisht, a kemë ndu që do të vidhët ka që ranë paroja publike? Unë e thash, mendoj që mënyra e indiferentizmit si qemë ndaj shumë gjërav, edhe këtu hyna e indiferentizmi edhe ndaj hargjimit e paras publike nga individet që janë vesh me përgjësin nga qytetarët e Kosovës, kjo është shqetësuese. Unë nuk e di realisht cila shuma që qeveria e Kosovës ka hargjuar për mbajtje në kando 19 milion. Nëse on kjo shumë vërtet është një shumë e madhe, por dua të them që realisht në asnjë vend botës në rrethona të tilla e ka vështirë që vetëm me kompani të bëhet pastrimi i rrugëve dhe hapja rrugëve. Unë mendoj që në shoqërinë tonë po na mungon edhe një formë solidaritetit dhe angazhimit që secili në pjesën e vetë ta kryjnë detyrën dhe obligimin e vetë, edhe kjo është duke na munguar. Një e lomë borën që në ka orën nga natyra dhe nuk mund ta ndryshojmë shpejt e shpejt, por në shpejt dhe të hiqet bora dhe dhe dalim në strinjën e bukur të pranverës dhe kemi me po në gjithë qytetin e Kosovës, ku do në Kosovë që asë firmat, asë bizneset e ndryshme, por asë pronarët e shpive, para shpisë tyre nuk shikojnë që ta regullojnë ambientin njëtësorë. Do thotë qasja që në përgjësi kemi ndaj ambientit lënë për dhe dëshiruar shumë, dhe këtu na duhet të formësojmë një kulturë, që se cili para biznesit vetë, se cilja para ndërmarës vetë, se cili para shpisë vetë, edhe të angazhohet të ta mirëmbaj. Ne angazhohemi shpesher vishë mërënda shpis të bëjmë një pastrem, por si dolem në bërë dhe në rrugë, ne sikur dikush tjetër ka mërjetu, sikur dikush tjetër ka obligim të nëmba në ambientin, funfunit qytetarë edhe ne, edhe si shoqëri, edhe si qytetarë, edhe si trupat të organizuar, kemi obligim të mirëmbajmë ambientin që jetojmë. Sekretar, pyetja ime e fundit është në 4 vjeçarin e ardhshëm të shtetit të Kosovës, çka ju kishe dëshiruar qytetarëve të Kosovës, sidomos brezit të ri? Realisht, qytetarët e Kosovës, një ju kisha dëshiruar që qeveritarët të keni dhe zyrtarët të zgjedhur nga qytetarët, të keni përgjegjësi më të madhe ndaj pasurisë kombëtare, të angazhohen më shumë në mundësit e zhvillimit ekonomik dhe venit dhe në zvullimin e papunësis, në rrujtjen e ambientit dhe ajo që ka është më kryesore për të rinjët, një arsim më të reformuar, një arsim që i përgatit ndryshe gjeneratat e reja për të ardhmen e këtij vendi. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe vetë. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni Parrotlla për sante, që mësafir e kishim kryetarin e Parlamentit të Kosovës, zotin Jakup Krasniqi.
Krasniqi. Natën e mirë, do rishihemi prap të martën e ardhshme. Natën e mirë gjithë shqiptarë kudo që na shikoni përmes valve të radio televizionit Kosovës, sidomos ju mërgjimtarë të dashur.